Festivali ndërkombëtar i teatrit të kukullave këtë vit zhvillohet në Tiranë. 12 trupa nga gjithë bota do të shpalosin magjinë e kukullave për fëmijët. Unë kam 4 vite që punoj si kryetari i Bashkisë Tiranës dhe kam bërë me shumë dashuri. Po ndoshta nuk i kemi bërë të gjitha gjërat. Po një gjë që nuk bëhem pishman kur, është që për herë të parë kemi kushtuar kaq shumë vëmendje fëmijëve. Kur vjen puna te këndet e lodrave, te kopshtet, ke çerdhet. Velia i nderoi me titullin mirënjohja e qytetit të Tiranës aktoren veterane të teatrit Sheguse Bebeti. Për breza të tërë qytetarësh, ardhashës teatrit, aktoria ka ndikuar në zbavitje në arktim, por edhe në edukimin qytetar të tyre, duke u bërë në të njëjtën kohë personazhi, por dhe aktoria e tyre e preferuar. Ndaj Bashkia e Tiranës në shenjë nderimi për veprimtarinë shumëvjeçare të aktores sonë të mrekullueshme, i jep titullin më së merituar Mirënjohja e qytetit të Tiranës. Festivali do të zgjasë deri në 9 maj, ku për fëmijët do të vihen në skenë shumë shfaqje teatrore.